Ju përshëndes të gjithë të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike. Në fakt, këtë mbrëmje nuk është politike, është e drejtuar drejt Artit. Shpresojmë të paktën që të mbajmë këto nuanca, pavarësisht se shpeshherë politika ndërhyn edhe tek Arti. Kështu është konsideruar nga një pjesë e opinionit e komunitetit të artistëve edhe zhvillimi i fundit, ai që lidhet me teatrin e ri kombëtar. Fillimisht pati në fakt zërat fuqishëm kundër shembjes së teatrit aktual kombëtar dhe më pas nga ajo çfarë u vure, duket se të paktën një pjesë e këtyre zërave pësuan një farë fashitje. Po çfarë ka ndodhur më herë? Do të shohim një material, të shohim se si u firmos peticioni i parë nga komuniteti i artistëve dhe cili ishte më pas reagimi pas prezantimit të projektit të teatrit të ri. E ndjekim. Aktor të Teatrit Kombëtar dhe nga skena e pavarur, së bashku me student dhe pedagog të Universitetit të Arteve, përmes një peticioni i kërkojnë Ministres së Kulturës Mirela Kumbaro takim në Teatrin Kombëtar, që cilësojnë si shtëpinë e tyre. Ne kërkojmë të anullohet vendimi për zhvendosjen e Teatrit Kombëtar dhe të bëhet transparenca e plot në lidhje me projektin e ndërtimit të teatrit të ri. Aktori mirënjohur i skenës dhe i kinematografisë, Robert Ndrenika, mbështet iniciativën e artistëve. Ai vazhdon të qëndrojë deklaratës së tij kundër shëmbjes së Teatrit Kombëtar, pasi sipas aktorit, xhamia e shqiptarëve mbetet teatri. Mund të thotë ndonjëri që janë këta që bëjnë, por nuk mendohet që Shqipëria do rri pa aktor. Aktorët vazhdojnë teatri, godina e teatrit, e Beogradit, e Bukureshtit, është 500 vjeçare, 600 vjeçare, është monument kulture. Pra, i takon shtetit shqiptar të ndërtoj një teatr 500-600 vjeçare dhe ndoshta dhe 1000 vjeçare. Prandaj, këtë gjë ne duhet ta kërkojmë nga shteti shqiptar. Ajo turbina, unë vajta e pash, edhe me shok, edhe me Benin duket isha, me Spiro Kondurin, inxhinier zëri, ajo ishte qesharake. Për teatr ajo nuk bën. Ne nuk duhet të lejojmë të prishet ai teatr pa marrë vesh se çfarë do bëhet në të. Leqe opera të mos guxojë të qaset. Berti paton që nëse do shemi teatrin kombëtar, unë do të jem aty për para Faderomës, që kam thënë kratë djatë, më hapi vend, se do të jem edhe unë me gjysë se nuk kam atë detyrim unë vi nga Durrësi, po teatri kombëtar ka qenë altari jonë për kaq vite me radhë. Po ikën shtëpia jonë dhe në rast se nuk reagojmë tani, nuk do reagojmë kur më, sepse s'do kemi shtëpi për të reaguar. Ne nuk jemi sklever. Ne jemi vlerë kombëtare. Ata na marrin, na nxjerrin për jashtë. Pse na nxjerrin për jashtë? Se s'kemi gojë. Personalisht mendojmë se duhet ta ngrem presionin shumë lart nëpërmjet protestave, nëpërmjet shfrytëzimit të gjithë institucioneve, parlament, kryeministri, presidencë, të ftojmë shoqërinë civile, pra të ngrëm një valë të madhe kundër kësaj arrogance. Diskutimet rreth prezantimit të projektit të teatrit kombëtar nga arkitekti danez Bujar kanë qenë kryefjalë e artistëve, e atyre që ishin të ftuar dhe ata të cilët e ndoqën përmes ekranit. Më pëlqen mënyra se si sillet një formë e re, domethënë në kuptimin e gjërat që e afrojnë si thua me teatrot sot modern, në kuptimin e asaj si thua si zgjidhje. Më intereson domethënë që respektohet një lloj kështu gati pjerësitë e teatrove antike. Dhe ajo tjetra që më duket me interes është që krijon një lloj dinamike në jetën e qytetit. Mbase duke e parë në një kompleks gjërash që ndodhin rreth rrotull, mundet të marrë jo sot kuptimin e mirëfillt, por në një kohë tjetër. Vërtet mbretëslënës, një grup arkitektonik me në krye Bjarke Ingels nga Big Group. Për mendimin tim, Shqipëria është shumë e fatë që një studio e tillë arkitektonike vjen të ndërtojë teatrin e ri në Shqipëri dhe kam përshtypjen që pas 3 apo 4 vjetësh kur të përfundojnë punimet e teatrit, zërat të cilat ndoshta pa pasur informacionin e dur janë kundërshtues,
do të pendohen për këtë, si ishte vërtet një teatr dhe një godin për të patur zili, jo nga ne që jemi në Shqipëri, se për ne është dhurat, po kam përshtypjen do e kenë zili edhe vendet e tjera të rajonit dhe pse jo do një shtet tjetër europian. Skena brenda është hapësira më e madhe sepse duhet kalkuluar jo se sa sipërfaqe do të fitojmë me audiencën, po se sa sipërfaqe do fitojmë brenda skenës. Qa do të thotë, sot teatrot janë me një koncept tjetër, televizjes ku gërshetojnë element naturalist, element që vinë si efekte që afrojnë në një farë mënyrë kinematografin me teatrin. Kështu që në këtë drejtim, do të them, nuk jam specialist i saj, po ajo që do doja të dëgjoja më shumë, qoftë edhe nga artistët, do doja të diskutonin për këtë çështje. Nuk do të qëndroja indiferent, për shembull pashi prapa teatrit ku është ajo e quajtur zonë e ministrisë të themi të brendshme atje, do doja që ajo të reflektonte sipërfaqe të gjelbërt më tepër në mënyrë të tillë që të hiqte bazamentin e betonit që është parashikuar atje më shumë. Projekti në vetvete është shumë i bukur. Domethënë, mu nuk e fsheh, më pëlqeu. Sa i përshtatshëm duhet brenda pasaj është punë tjetër, sepse aty u folën çik si te turbina. Si projekti i turbinës, mua nuk më duk shumë i detajuar projekti i turbinës. Nuk ishte xhepa skenik, nuk ishte vende depo, infrastrukturë domosdoshme teatrale, që duan depot ku të mbahen dekoret e tjerë, nuk ishte lartësi skena, po këto janë gjëra teknike. Dhe te projekti i dieshëm, që pamit parë ishte shumë i bukur, dhe si koncept ishte shumë i bukur, nuk pash detaje si te opera. Por projekti i operës ishte i detajuar në gjithçka, profesionale. Në përgjithësi mungonin në atë që mund ta shikojë nëpërmjet mediave, mungonin të gjitha ambientet ndihmëse të një skene të caktuar, duke ditur që vetë si person unë konsultoj zakonisht Wikipedian kur nuk i di gjërat me internet, me celular, dhe di që plateja, vendi spektatorëve dhe skena në vetvete është gjysma e godinës. Gjysmë më pas vinë ambientet ndihmëse në tipin, në llojin që në mes të interpretimit zhduket dekori pa e marrë vesh spektatori dhe ikën diku gjetiu dhe krijohet magjia skenike. Këto ambiente ndihmëse unë nuk i pash. Mirë, këto ishin reagimet në momentet përpara se të prezantojë projekti Teatrit të Ri dhe reagimet pas prezantimit të projektit të Teatrit të Ri. E zgjatëm në fakt për të sjellë edhe zërat e artistëve cilët nuk mund t'i kemi sigurisht të gjithë në studio, por shkoja t'ju njoh me panelin e mbrëmjes së sotme, duke nisur me zotin Bujar Kapexhiu, regjisor i njohur, aktor, gjithashtu karikaturist dhe shumë të tjera. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Alfred Trebicka, regjisor, aktor, pedagog në Universitetin e Arteve. Përshëndetje. Mirë se erdhët, profesor. Kastriot Çipi, regjisor i njohur gjithashtu. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Armando Bora, regjisor gjithashtu, përshëndetje, mirë se erdhët, Bora. Doja të nisja me profesor Kapexhiu në fakt, duke respektuar edhe vjetërsinë në art dhe në mosh. Teatri do të prishet, teatri vjetër, sepse vendimi tashmë është marrë. Pikpyetja e madhe është si duhet të jetë teatri i ri. Atëherë, mbas kësaj që thoni ju, teatri do prishet, e kupton, mua më takon që të çohem dhe të iki. Miru pafshi. Së shmendimi im, është... Prandaj po them, ndoshta edhe mund mos prishet. Problemi është, prandaj neve duhet të diskutojmë dhe të dëgjohen shumë zëra. Dhe ka ardhur në momentin, prandaj edhe mua nuk më pëlqen fillimisht ai prononcimi arrogant i menjëhershëm, e kuptoni zotit kryeministër që thot teatri do prishet. Prit. Problemi është që nëse do të prishet teatri, neve që do të diskutojmë se si do të prishet me kazë me lopata, do prishet me mina, a do prishet qëfar? Do iqet shatia, pas e themel, si do diskutojmë, përse do diskutojmë ne në këtë drejtim? Problemi është që punë, duhet të zgjidhim këtë punë, që do prishet apo nuk do prishet. Atëherë të marrë mendime, unë për shembull, që ky teatr duhet prishur. E kam dëgjuar para 60 vjetësh, kur isha student, dhe bridhnja në për skenën e Teatrit Kombëtar, atëherë Teatri Popullor, në për oborrin me aktorët më të mëdhej të asaj kohe, dhe ata thonin, kur do të prishet kjo karakatin?
se na të shmendi. Pra qysh atëherë unë kam dëgjuar këtë gjë. E pra kanë kaluar 60 vjet edhe ajo nuk është shembull. Pra ajo karikatura na u bë shumë e dashur. Po, do thoni ju, ka ardhur koha për të shembull? Unë them jo, e të diskutojmë. Unë kam qenë radikal që të shemët, megjithatë duke dëgjuar miqtë e mi, përparim Kabon, Kastriot Çipi, duke dëgjuar Borën, duke dëgjuar të tjerë që kanë shkruar në shtyp, që në renikën e të tjerë, kam parë një gjë, kam filluar ta përpunoj dhe unë mendimin. Duhet shembur apo nuk duhet shembur? Duhet rekonstruktuar apo duhet një teatër i ri? Dhe pikërisht kënaqem me veten që unë kam ndryshuar. Dhe e them që në fillim nuk jam për shembje. Kam ndryshuar dhe mua më pëlqen që kam patur një mendim dhe këtë mendim unë ndryshova. Më pëlqen se unë ndryshova mendim. Edhe nëse dikush do të më thotë që si është e mundur, ndryshove mendim, unë i them, kam kënaqësinë që ndryshova, sepse kisha një mendim dhe ndryshova. Fatkeqësi është për ata njerëz të cilët nuk kanë mendime dhe nuk kanë çfarë të ndryshojnë. Prandaj unë kam kënaqësinë që edhe kryeministri ka mendimin që të shembet dhe jam i bindur që mund ta ndryshoj. Shohim, Trebicka. Shohim. Përsa i përket këtij momenti, domethënë të shembjes apo të mos shembjes, profesor Kapexhiu e tha shumë saktë. Domethënë përpara se të, domethënë nëse duam të vazhdojmë diskutimin për këtë gjë, duhet të ndajmë këtë gjë, do shembet apo s'do shembet. Mënyra se si u servir nga kryeministri, domethënë ishte fakti kryer dhe nuk linte asnjë lloj hapësire për të diskutuar që si është më mirë të bëhet kështu apo të bëhet kështu. Unë personalisht nuk isha prezent në atë prezantim, por e ndogja nëpërmjet shoqëror që ka kështu media që e transmetojnë. Dhe ju them të drejtën, më bëri shumë përshtypje, më la një mbres jo të mirë, domethënë mënyra se si u servir ky projekt që në fakt është projekt madhor. Ndërtimi i një teatri kombëtar është projekt madhor. Po pse mënyra se si u servir? Mënyra, sepse për shembull nga ana e qeverisë presupozohet se dëgjesat janë bërë, sepse artistët kanë qenë prezent, thonë ata, dhe dëgjesat janë bërë. Jo. Foljet, jo dëgjesat. Aty nuk u bë dëgjes. Aty ishte çdo gjë e imponuar, domethënë që kjo është ajo që do bëhet, teatri do shembet, ligjoni këtë mjeshtrin që ka ardhur nga Kopenhageni, nga Danimarka dhe shit, ja u sqaroi ky dhe pastaj po keni një gjë për të thonë ju, thuani me fjalë, mbrapa. Mirë po, unë kam bindjen që nuk është kjo mënyra e komunikimit. Aq më tepër me një komunitet artistësh, ku ka, po themi nga profesor Kapexhiu, që ka 60 vjet që merret me këtë punë, deri ke ne që jemi çik më të rinj se profesor Kapexhiu dhe ca të tjerë që janë akoma më të rinj se ne, që merren me këtë punë. Nuk mund të unë kam shumë, si më thon, shumë pikpyetje për mënyrën se si u servir. E para një pse duhet bërë në kryeministri. Të gjitha ai projekti i teatrit operës në kryeministri u prezantu? Nuk e kam. Se mbaj mend, nuk e mbaj mend. Te turbina me sa më. Ke turbina. Jo, domethënë, momenti i parë, domethënë, pse kjo gjë bëhet këtu? Pse nuk bëhet aty ku është ai teatri? Dhe para se të bëhet ky definim që ky teatri duhet prishur, duhet sillen argumenta, duhet të dëgjohet, si më thon, grupi i interesit që ka të lidhur jo thjesht jetën administrative, domethënë, por ka jetën shpirtërore të lidhur me atë. Nuk mund të fshihen, domethënë, institucionet në këtë lloj forme. Është shumë kollaj të thosh që kjo është amortizuar, është kamaru, hajde ta shemi. Sepse unë jam i bindur që nuk është arsye se është amortizuar teatri dhe ne do ta shembim që të bëjmë një teatr tjetër. Janë ca arsye të tjera, që janë më të sofistikuara, jo shumë sofistikuara, po që nuk artikulohen asnjëherë, nuk thuhen asnjëherë, sepse janë sikur vetëm kështu për ciptazi që na qenë ka një biznesmen i fuqishëm, aventurier, kështu është cituar nga dikush, që është aventurier, domethënë, që ai ka marrë përsipër të ndërtojë ca kulla këtu dhe me që i ka lënë zemër
të ndërtoj edhe këtë teatrin. Ndërtojë teatri kombëtar e para me aventurier, dhe dyta me të leme në zemër të një biznesmenit fuqishëm. Nuk ka biznesmen në botë që i lenë zemër me ndërtu teatr. Themo. Ai që nuk është teatr, nuk është teatr. Teatri ekzistues, po thonë. Ka mangësi të jashtëzakonshme. Të mos e hyjmë aty që duhen të gjitha ambientet e tjera që aty vetëm 4-5 vetë në një pasqyrë që dhomën i grimit, rrinë këtu nga të rumë së e njëri tjetrit. Por problemi është kjo, do të thënë, problemi, unë kam një mendim, se si mund të dyja bashkë, të konstruktohet kjo që është dhe të ndërtohet teatri i ri. Si bëhet. Të dyja këto që janë. Po thoni në të njëjtin ambient? Në të njëjtin territor. Bilo unë them në këtë moment, po them dhe për të ndërtuar një strukturë të madhe të teatrit ashtu siç duhet, vërtet një është pak vend. Ndoshta duhet të marrim, bilo unë duhet të them që duhet të shkojnë në padi penale ata kryebashkiak ose njerëz zyrtar, të cilët pjesë të teatrit ja kanë dhënë privatëve, të cilët kanë bërë klube, kanë bërë gjëra të tjera. Ajo është pjesë e teatrit. Dhe ajo duhet të merret natyrisht dhe të ndërtohet teatri. Ndërtohet fare. Këto dy pjesë duhet të qëndrojnë. Dhe të rikonstruktohen duke plotësuar. Dhe teatri do pjesë shtesë të dy teatrot, do më thëmë, salla e madhe dhe eksperimentali, të jenë të dy një teatr, të cilat të bashkohen me një strukturë në mes, e këton që bet, e ti si duket, me që unë jam marrë më shik me arkitekturën, që edhe kam studiuar edhe të tjera, duke vizatuar, për nuk e solla këtu, nuk është vëndi, po të bashkohen të dy teatrot, me një pjesë, se nuk ka pse duhet pishina aty në mes, me një pjesë në mes, bëhet tamam si Vatikani. Do të thënë, e rikonstruktuar dhe e ndërtuar. Edhe e ndërtuar pak edhe në lartësi, ajo pjesë shtohet, që të rri uniforme, e këton që mos tonoj kulla që do të bëhet mbrapa. Pse po them edhe një gjë tjetër, më falni që vëta shumë, problemi është dhe ky. Mua më duket, nuk dua të flas për problemin e arkitekturës, më pëlqen as nuk pëlqen, po ajo arkitekturë aty, në atë vend, mua nuk më pëlqen. Sepse është stonatur, është e bukur në vetvete, po stonon për ambientin. Bora. Jullë, unë do thosha që vetë fjalla teatr, sot për shoqërinë shqiptare, konceptohet si një thesë i madh me shumë probleme brenda. Janë probleme nga ato që janë më thelbësore dhe më kryesore, deri te disa probleme që edhe u thanë edhe në këtë studio, që po të kishte një normalitet, nuk do konsideroheshin si një, le të themi, si një problematik. Duke filluar që nga mënyra se si u prezantua, toni me të cilin u prezantua, vëndi ku u prezantua, ndërkohë që unë mendoj që ka disa probleme më të rëndësishme, për të cilat fatkeqësisht ne asnjëherë s'kemi hapur një debat ose le të themi ka patur zëra, ka patur persona të shqetësuar për atë çka është kryesore dhe nga e cila kanë rrjedhur gjithë problematikat e tjera, por asnjëherë nuk është marrë seriozisht dhe asnjëherë nuk është angazhuar komuniteti apo të themi është angazhuar shoqëria, mediat dhe imponuar, le të themi, ministria apo kryeministria për të parë cili është problemi kryesor i teatrit. Dakor, si ju e kërkoni shoqërisë, media tani, ju keni komunitetin e artistëve që u mblodh për inamin dhe pastaj pasi pa projektin sa na pëlqeu. Në momentin që tha që do prisha teatri, kërkoni tek vetja një herë. Teatri është i prishur. Teatri ka shumë vite që ka mbaruar për shumë aspekte. Edhe së brendshmi për mënyrën se si funksionon dhe si organizohet, por edhe si godinë është amortizuar. Unë nuk jem atij mendimi që ne duhet të presim deri momentin që ai duhet të tronditet dhe të bjerë për të quajtur i rrezikshëm. Ka parametra shumë të saktë teknik, por nuk janë këto kryesorët. Ai teatri sot nuk i përmbush më prej shumë vitesh, mundësitë e tija nuk janë të tilla që të plotësojnë, le të themi, imazhet, dëshirat, nevojat e regjisorëve dhe aktorëve, por mos folur pastaj për normalitetet ofrimit të shërbimit ndaj spektatorit, ndaj punojësve që punojnë atje brenda. Prandaj nuk është, mendoj unë, është absurde të mendosh që duhet mbajtur apo nuk duhet mbajtur. Të gjithë bien dakord te ideja që ne kemi nevojë për një teatr të ri. Atëherë ta ndajmë. Kjo këtu bien dakord të gjithë që kemi nevojë të ri përveç këtij, domethënë një teatr të ri kombëtar apo një teatr tjetër që mund të marrë një emër tjetër. Unë mendoj që ne meritojmë,
komuniteti i artistëve shqiptar meriton dhe spektatorët meriton një teatr që është në parametra normal, nuk po them krahasueshmërisht me vendet e tjera. Ai që u prezantua? Ai që u prezantua ishte një prezantim, unë isha në vend që e pash aty, ishte një prezantim nga i cili mua do më lidhnin shumë pyetje, dhe më kanë lindur shumë pyetje që do kisha dëshirë për t'ja drejtuar, dhe e mendova se do ishte një mundësi për të folur, për të diskutuar, apo për të dhënë një opinion apo një mendim. Them që nuk mund të gjykojmë shumë mbi atë, sepse ajo ishte, le të themi, një raport i arkitekturës me objektet për rreth, me shfrytëzimin, një pamje jashtme, dhe e ndarë në bloqe të përgjithshme të 3 sallat, një sallë e madhe dhe 2 salla të vogla dhe një sallë që ishte sipër. Pyetja që u do të shtroja në raport me atë projekt, që nga ana estetike, dikush i pëlqen, dikush nuk i pëlqen, por unë them që nuk na takon të gjithëve që të diskutojmë për një arkitekturë që ofrohet nga një studio. Në momentin që ne pranojmë të ndërtohet një teatr, dikush do ta prodhojë atë projekt, një studio do ta bëjë, dhe nuk mund të plotësohen të gjithë dëshirat, të gjithë nevojat. Profesori tha e dua si Vatikani, tjetri mund të thotë e dua si Meka, e kupton tani që janë të ndara gjërat. Të mesme në art. Jo, po ajo çka duhet thosha, unë konsideroj një problem madhor nga ku kanë mburuar të gjitha problemet, fakti që ne nuk kemi ulur për të bërë një diskutim mbi sistemin jo vetëm të teatrit, po mbi sistemin kulturor në Shqipëri. Këtu buron mungesa e ligjit, pastaj mungesa e kompetencave, mungesa e raporteve. Nuk zgjerojmë dot sonte kaq shumë. Agravimi sot vjen sepse ne nuk kemi patur një komunikim normal. Nëse ulen njerëzit dhe diskutojnë dhe debatojnë, do duket edhe nëse ka një prapamendim, nëse ka edhe një qëllim negativ, dhe shpresht neve ne ka munguar për faj të kujtu, nuk e di, shumë si ka tash dhe mund ta vërgishtin dikush tek faji, por kjo është për të thënë mungesa e diskutimit, mungesa e komunikimit, prodhon gjithmonë situata në të cilat sot ne nuk po dim të kapim fjellin për të zgjedhur të lëmshin. Zoti Çipi. Para unë duhet të them që në mënyrë kategorike unë refuzoj tjetërsimin e atij teatri. Prandaj qëllimisht përdora fjalën tjetërsim, sepse natyrisht ai ka nevojë për ndërhyrje, natyrisht që specialistët janë ata që duhen pyetur nëse zgjidhja është rekonstruksioni apo restaurimi. Por unë jam kundër çdo lloj ndërtimi që nuk ka lidhje me atë që është sot Teatri Kombëtar. Tani këtu argumentat janë që teatri ndërtesa aktuale ka probleme. Sigurisht që ka probleme. Çdo ndërtesë mas një cikli jete, që sipas arkitektëve qen ka 50 vjet, ai teatr ka 70 gati 80 vjet jetë. Natyrisht që ka probleme. Dhe gjithmonë duhet thirrur specialisti për të thënë çfarë ndërhyrjes duhen bërë, sa kushtojnë, dhe pastaj arrit në përfundimin nëse kushton më lirë ta shembësh dhe të bësh një gjë tjetër, apo duhet mbash atë që ke duke ndërhyrë, duke e mirëmbajtur, duke e rekonstruktuar apo restauruar. Qeveria, Ministria e Kulturës, Drejtoria e Teatrit Kombëtar këtë diskutim e shmangin. Më vjen keq që edhe zoti Bora këtu sot po thotë që ajo ndërtesë ka mbaruar, por nuk po na jep argument pse ka mbaruar. Është thënë që nuk është bërë me materiale unë e thash argumentin. Unë e thash argumentin, sepse juve si regjisor jeni realizuar për imazhet tuaja tek ajo godinë, tek ajo infrastrukturë. S'është kjo çështja, nuk është kjo çështja. Jo, ajo duhet të dëgjova për këtë, po s'është kjo çështja. Unë dëshiroj diçka më të plotë, më të madhe, jo brenda kufive, asaj salle. Në rregull. Dhe nëse vemi te kjo ide, doshta edhe 2 salla, edhe 3 salla brenda. Po shumë mirë, më ta bëjmë teatrin e ri te Bulevardi i Ri. Ti je i lumtur ti të punosh atje, më lër mua të punoj te Teatri Kombëtar. I restauruar. Po pse jo pra? Jam shumë dakord me këtë ide. Po kjo është pra. Nëse është po qeveria po imponohet, po thot ky teatr nuk bën, nuk ka asnjë studim për këtë gjë. Kastriot. Nuk ka studim kostoje. Juve nxorët si argument që na vete më lirë apo më shtrenjtë duhet pyetur. Unë them që nuk është momenti financiar që ne si artist duhet. Jo, për mua financa është e fundit. Artistike. Për mua është e fundit. Pjesa artistike se të njëherë do bëhet. Jo. Për mua kryesorja është identiteti. Në asnjë mënyrë jo. Për mua është respekti për identitetin, për historinë. Nuk e kemi tagrin ne të shkelim mbi historinë 73 vjeçare të atij teatri që e kanë bërë ca breza të tjerë. Nuk e kemi bërë ne. Po të ishin në kushtet e tjera edhe mund ta pranoja këtë. Por në cilat kushte? Çfarë kushtesh kemi? Në kushte sociale ne jemi qytetarë të një qyteti që prej shumë vitesh shkatërrohet. Domethënë po shkatërrohet, qyteti po mbushet me kulla, këtu ka para statush. Unë nuk jam arkitekt,
kullat është një problem. Asu jam arkitekt. Unë po shikoj që ky qytet ka para. Se po ndërtohet. Unë mendoj që ka forma kalon për tej qytetit realisht. Teatri Kombëtar duhet kaloj për tej qytetit. Normal. Sepse është kombëtar. Po patjetër, dhe qeveria po shpenzon. Fal, a e di se sa ka shpenzuar qeveria për rilindjen urbane? Paktën kështu ka funksionuar. Po ta them më shifrën. 550 milion euro deri tani. Nga këto 550 milion euro, nuk hiqesh, ta mbaroj fjalin, nuk hiqej dot 1% 5.5 milion euro dhe të bëj teatri kombëtar? Tashti, shiko, unë kam dëgjuar edhe fjalë të tilla që të shtetëzojmë apo të kapim pronat e një trafikanti droge edhe të bëjmë teatrin mirëtor. Po ç'lidhje ka me këtë që po them? Nuk jam zgjidhje kjo. Ç'lidhje kjo që po them? Tashti, 1% rilindja urbane, o zotri, rilindja urbane është rehabilitimi infrastrukture, rrugë, ndërtesa. Te pjesa e politikës. Mbetemi tek teatri. Po kjo teatri pra jemi. Në qoftë se ka 550 milion për të ndërtuar rrugë, sheshe, për të restauruar ndërtesa në gjithë Shqipërinë, pse përjashtohet nga kjo listë teatri kombëtar? Këtu nuk po vjet diskutim çështja e kostos. S'është vënë asnjëherë, sepse fakti që po bëhet një projekt i ri që kushton shumë më tepër. Bora thotë që ta shëmim se s'kemi parë ta mbajmë. Njeriu kushton shumë më tepër për atë punë. Çfarë po thotë? E ta shëmbim. Se këtë po thotë qeveria, pra, nuk kam para ta bëj. Unë nuk po flas për shëmbje, unë po flas për ndërtim. Konceptet e mia janë, unë duhet shekur apo jo. Unë dua teatr të ri. Po shumë mirë më merr teatrin e ri te bulevardit i ri. Kush po të kundërshton? Unë do të mbështes i pari. Hajde të bëjmë peticion, ti themi qeverisë, ai teatri do të ndërtohet te bulevardi, unë i pari jam rrallë. Kam vendosur unë shëmbjen. Unë si regjisor, si njeri i artit, mua kryesorja nuk e ka vendosur, ne po diskutojmë. Ti je për shëndje apo jo? Ne duhet, unë jam për ndërtim. Jo, ka të jo nuk ka drejtë për ndërtim. Hajde diskutojmë se si mund të bëhet ky teatri. Nëse do ndërtohet po aty, bie gjë dakord me shëndje. Janë dy gjëra që duhen bashkuar. Janë dy gjëra që duhen bashkuar. Rikonstruksion dhe ndërtim i ri. Në ç'kuptim? Këto dy godina. Ne themi një godinë me 2 salla, por ne kemi 2 salla. Është një 400, një 300, e kupton apo jo? Mund të rikonstruohet. Duhen shtuar gjërat këto që janë, duhen rikonstruktuar për të bërë vlerat tamam ndërtimore dhe duhet ndërtuar pastaj pikërisht në pjesën që është prona e dhe këto të dyja në mënyrë arkitektonike lidhen të dyja dhe krijohet një U. Të gjitha ambientet që thot Bora, që mungon këto, mungon kjo, mund të ndërtohen pikërisht këtu, që të jenë, por duhet të jetë një bibliotekë, po duhet të jetë zyra njerë, mund të jetë muzeu, po duhet të jetë salla e arkivës, për salla e provave, duhet të jenë sa gjëra të cilët lidhen. Unë po të them edhe një gjë. Neve theme vim nga mirë të huaj nga Danimarka. Këtu ka djem dhe vajza, studio arkitektësh që janë shumë të talentuar. Duk këtyre studiove, duke ju bashkangjitur mjeshtrat e teatrit, mund të bëhet një konkurs që duke ruajtur këto 2 figura vertikale, të ndërtohet një godinë në mes të tyre që lidhen këto të dyja, që krijohet një uetër, një teatr unikal, me të gjitha të dhënat, dhe të bëhet një konkurs. Me leje, profesor? E para njërë duhet të them që jam 100% dakord me idenë tuaj. Sepse, po them një gjë, a i shikoni sa bukur është arkitektura shumë moderne, shumë e bukur e galerisë artere. Arkitekti i mrekullueshëm Enver Faja, pse e lidhi shumë bukur me figurën, me linjën vertikale të teatrit që ekziston dhe me Hotel Dajtin. Së mund të bësh gjëra të jashtëzakonshme, në një kostum kombëtar nuk mund të vesh i papion. Prandaj duhet një gjë me blu jeanse dhe me opinga. Problemi është të ruajmë arkitekturën, e rrethit aty, dhe mund bëhet me linja vertikale se që është teatri, ajo arkitekturë thjesht me kolona, duke u bashkuar e gjitha, prandaj themon bëhet një U shumë e bukur e teatrit. Por se nuk është arkitekturë shqiptare që është aktor. Po pastaj që së shqiptare duhet ashtu. Nuk jemi në këtë disputim. Prandaj të rumë, e pse në qoftë se neve nuk fusim një ligë të rumbullakët, në qoftë se fusim një ligë tjetër kombëtare brenda kësaj. Futit mund ta bësh edhe arkitekturë. Çështja është hape diskutimin se arkitektët e gjenë zgjidhen. Bëjmë një konkurs në studiot shqiptare me të gjithë, me këtë kondit që këto dyja të ruhen, të konstruktohen, por dhe të lidhen me një teatr tjetër. Pastaj më tutje mbrapa, le të jetë kulla. Bile më e bukur është. Jo, shumë interesante sepse po diskutoni dhe po flisni sikur janë gjërat akoma në diskutim. Nuk janë më gjërat në diskutim.
Jemi në fazën e Bora ka dytë. kaluar në fazë. Ministri ka prezantuar teatrin e ri. Sepse ka prezantuar, e ka zyrtarizuar. Por mua është e hapur. Kjo u prishë. Mua është i hapur diskutimi. Ne do humbasim diskutimin e dytë. Jo. Edhe diskutimi Jo, nuk do prishet ky teatri. Biznesmenët shkojnë i përshpërisin në vesh kryeministrit fjalët e tyre dhe me oferta materiale. Ne shkojnë në artistët t'i frymë në veshin tjetër. Po ju artistët pasi pat projektin u tërhoqët një pjesë e madhe. Një pjesë e madhe, po? Jo. Raportet e RTV-s tregojnë sigurimin të rrequr. Mirë, do ndalemi në pak publicitet dhe kthehemi dhe shohim çfarë. Po, pak publicitet dhe rikthehemi. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, flasim për teatrin e ri kombëtar. Dua të ndalim pak në fakt zoti Çipi tek teatri i ri kombëtar. Meqense na është prezantuar, do doja spari një gjykim pse kundërshtohet nga një pjesë e opinionit. Domethënë çfarë ka që nuk shkon? Një pjesë gjykon se është shumë modern, është shumë i bukur, pjesa tjetër kërkon atë teatrin klasik, që në fakt e ka pjesa më e madhe e Europës. Diskutimi për mua nuk është a është i mirë apo jo projekti, sepse e para herë ai projekt nuk është bërë akoma publik. Ajo që kemi para, janë disa imazhe në kompjuter. Ndërkohë mund të kemi imazhet e projektit të ndarë. Ku përjashtohen totalisht sallat. Sallat nuk i ka parë askush. Tani unë nuk e di a mund të quhet prezantim projekti për teatr, kur ti nuk shikon sallat. Është njësoj si thuash, po prezantoj projektin e stadiumit, po fushën nuk e kam gati dhe tribunat nuk i kam gati. Në fakt, këtu duat ndalemi pak, sepse të bësh një godin nga një arkitekt shumë i mirë është një gjë, por të bësh një teatr është një gjë tjetër, sepse është pjesa e brendshme. Shumë i mirë apo jo? Është pjesa e brendshme, ajo që edhe këtë nuk e dim. Ajo që ngrepesh më shumë apo jo? Edhe këtë nuk e dim, se na ka dalë që ai projekt është bërë nga një studio ukrainase. Dhe ka humbur në një konkurs ndërkombëtar për operën e Busanit në Korenë e Jugut. Ka dalë projekti i tretë në konkurs. Ai projektin, lutem. Megjithatë, mos ma ish projektin. Ajo që na shqetëson nuk mbaron me këtë. Shqetësimi fillon nga pikërisht nga arroganca e kryeministrit që thotë do ta bëj unë këtë teatr se dua ta prish atë tjetrin dhe nuk pyes njëri. Ne insistojmë që ai teatr prezanton historinë dhe identitetin kulturor të Tiranës, po dhe të arteve skenike shqiptare, jo vetëm teatrit kombëtar, po të gjitha arteve skenike, se atje kanë lindur institucionet qendrore të arteve skenike në Shqipëri, dhe qeveria në mungesë të plotë të transparencës, gjatë 5 viteve, jo vetëm që s'ka pasur dialog, se në fillim bisede zoti Bora tha që s'kemi pas komunikim, ma thua se është faji jonë që s'ka pasur komunikim. Deri para 2 javësh, Ministri e Kulturës insistonte nuk ka projekt. I ktheu përgjigje Komisionit Parlamentar për Edukimin, nuk ka as projekt, as studim fizibiliteti. Përpara një jave, apo ndoshta 10 ditësh, kryetari i bashkisë tha na lini se po e pjekim kekun, se s'ka ardhur akoma, vetëm një propozim kam. Madje doli në emision dhe tha sot më ka ardhur propozime, se kam lexuar akoma. Tani na del projekti i gatshëm. Si u bë? Me çdo detyrë projektimi. Ata njerëzit duhet ta dinë që asnjë projekt nuk nis pa një detyrë projektimi. Ti që je porositësi, që ke parat, do t'i thuash arkitektit çfarë kërkon. Kjo detyrë e projektimit është okulte, askush nuk e ka parë. Nuk bëhet transparente. Nuk e dim si është komunikuar, si është gjetur ky arkitekt. Ajo që tha profesori, pse mos bëj konkurs? Po që të bëhet konkursi, duhet ishte publike detyra e projektimit, se konkursi nuk bëhet me dokumenta sekrete. Këtë gjë kryeministri nuk e do. Llogaritin e kostos, kryeministri nuk e do. Sepse nëse llogaritet kostoja, zbulohet se sa është norma e vjedhjes nga koncesioni. Për çdo gjë që ka bërë, edhe kur ka qenë ministër i kulturës, edhe kur ka qenë kryetar bashkie, gjithçka është bërë me konkurse. Edhe unë jam i bindur që ai me pasionin që ka dhe me për artin, se është artist vetë, unë jam i sigurt që ka vënë edhe një vizë të vetëm duke dhënë mendime. Ajo kujtohet kur do ndërtohej kuvendi, parlamenti, aty ku është kuvendi sot përpara kryeministrisë, që në atë boshllëkun që ka kuvendi, do ndërtohej një kull, salla plenare. Një sallë e madhe. Ishte një projekt shumë i bukur, që ishte mendim dhe i miratuar edhe nga kryeministri. Nuk u bë. Tek hapësira që është tek muzeu kombëtar, në atë sheshin që është aty midis, u mendua që të jetë një godin. Edhe ajo nuk u bë, ndoshta mund të bëhet në vonë. Pra ka patur mendime dhe kanë qenë konkurse për të bërë në këtë drejtim. Atëherë pse mos bëj?
Unë në këtë qast, po i them me sinceritet, ashtu si që u bësheshi, jam i sigurt që kanë ardhur në studio, po edhe një vizë e kryeministrit si piktor, nuk kanë ditur pa u vendosur me mendimet e tij dhe shumë e drejtë. Por problemi është Tani po i kërkon të shtoj një sallë. Po, jo të shtoj një sallë, por unë do të bëj një propozim presidentit, kryeministrit, cili po i drejtohem miku ynë i dashur, e kupton, ashtu siç dizenjove kostumin e kombëtares, që hodhe një vizë, ashtu siç ki dizenjuar shumë gjëra tjera, merr edhe këto dy godina në linjat e tyre vertikale, me hapësirat dhe volumet arkitektonike që janë, dhe bashkoj të dyja me një teatr të ri. Kjo është prapë që them unë, do rikonstruksion dhe teatr të ri, dhe bëhet një e bukur. Në qoftë se ai, jam i sigurt, po të hedhë disa viza, do ta ndërtoj bukur dhe do themi edhe ne, ja, ideja e Edi Ramës. Trebicka, teatri i ri, ai që është prezantuar. Me këtë që tha profesori, unë jam shumë i qetë, do bëhet ai teatri. Sepse renditi gjithë ato që nuk janë bërë dhe që mund të... Po ne kemi kretë një pamje kretë kundër, do më thënë, me këtë. Të si bëjmë fresk, prapa koma, i bëjmë fresk. Kujt i bëjmë fresk? Mos bëjmë fresk. Të edhe një viza, po të edhe dy viza. Ato që na është prezentuar. A i del dhe thot... E ka prezentuar. Mbyllën i gojë, mos folni, kjo do prishet, mi gjoni këtë Engelsin këtu, mi që Stramarsin, dhe marroj kjo punë. A nuk mendoni që mund të ndryshoj mendim? Jo, absolutisht. Ju jeni të bindur që nuk ndryshon mendim? E ka publikuar zoti Kapexhiu. Jo, ne duam që të ndryshoj mendim. Po, edhe unë jam i bindur që të ndryshoj. Por me atë që shohim, do më dhënu... O profesor, të lutem, pse nuk erdhi një specialist suedez që të tregonte që ky teatri që kemi ne është masakër dhe duhet hedhë në tokë dhe duhet ashtu, dhe krahas këtij suedezit, vite dhe ky danezi, dhe të thoshte që tash do bëjmë të teatrin, do prishim të edhe të bëjmë. Përsa i përket asaj që është aty, nuk u tha asgjë, po është një frazë që ka 20 vjetë që e një gjëjmë, paktën ne, unë nuk e kam një gjuhat e para 60 vjetë, do më thonë, po 20 vjetë që do sheme, kjo është e marume, dhe aty nuk është investu asgjë, nuk është hedh asgjë, as mirëmbajtje. Dhe ne, më falë, dhe ne komentojmë rapa, dhe themi, aktorët grimohen me i pasqyrë. Qa është bo aty që të ketë 28 pasqyra, apo janë të kushtueshme 28 pasqyra? Tashni të bërë. Së është bë asgjë. Po nuk diskuton njeri për këtë. Po diskutojmë që kjo është e marume, ta shemë në këte. Do më dhënë, këtu ka përplasi interesash. Do më dhënë, interesat e atyre që duan të shëmbin, interesat e atyre që duan të shëmbin dhe të ndërtojnë atë papionin, do më dhënë që sjega si veti ati danezit, më vjen keq se kam dhe një lloj afeksioni për danezët, do më dhënë, por edhe në mënyrën se si e prezentoj nga ana arkitektonike, do më thënë, a ishte një leksion në summer school, do më thënë qa është arkitektura dhe si arkitektura moderne dhe si shumë. Dhe i sa asë gjë konkrete se qa është këtë teatr. Dhe ne një gjumë që aty kishte kafene, restorante, me gjama, që do duket nga jashtë, do duket nga jashtë. Nuk du ta as ta gjykoj, as ta para gjykoj, por përsa i përket ati projekti. Por e gjitha lidhet me teritorin që ka i teatr. Nuk ka të boj fare se është e vjetër, së është e vjetër, duhet prish, duhet prish. A i është një teritor që na duhet, sa është 3000... Dhe mënyra, më falë, mënyra se si është proceduar deri mësot, ajo që tha Kaçi, që deri para 2 javësh nuk kishte asnjë gjë dhe pa pritur doli për njerëz dhe na u servir një projekt që do bëhet ky teatr. Ky është një moment me shumë pikë pyetje të mëdha, që ne na le të drejtën që të dyshojmë që këtu ka gjëra tjera që fshihen mbrapa. Nuk duhet t'i mendojmë këto se këto të pengojnë për të hecur përpara. Jo, s'të pengojnë fare këto. Unë mendoj... Absolutisht. Hajde... Ne do pengohemi në qoftë se s'do t'i mendojmë këto. Unë sepse... Do më vetëm kur t'i shohim kullat aty, atëre do kujtohemi ne. Sepse për kullat dhe të ndërtohen në pjesën ku i takon shtetit, po jo ke territori kur teatri. Sa është profesor Çipi, sa është territori teatri? Po të ndërtohet teatri i ri, po të ndërtohet teatri i ri, si pas të gjithë kërkesave sot bashkohore, edhe ajo shesh i madh i teatrit. Nuk i pam këto kërkesat bashkohore. Të marrim një çik edhe nga pjesa bashkëpunëtare. Nuk i pam këto kërkesat bashkohore.
Do më thënë një gjumë vetëm o profesor, shifrën 3.000 metra katror që do zmadhosh, do bësh në. Një konkurs. Në qënë lartësi zmadhohet ajo. Lartësi bëhet. Po sigurisht, po konkurs do thot transparencë. Tani ju thatë me drejt që duhet... Me këtë linjë, të rikonstruktohen këto dhe të unifikohen me teatrin në ri midis këtyre të dyjave. Profesor, ju me të drejtë thatë që duhet hetuar se si ka humbur prona e teatrit. Edhe ka humbur. Po, natyrisht që ka humbur, dhe thatë me drejtë që duhet hetuar. Tani, moderatori është interesuar sa metra... Sa është prona e teatrit? Është mi 3.000 me stadion të faktën. Kur është ndërtuar i famshmi Circolo Skanderbeg, rrethi i miqësisë shqiptaro-italiane, aty janë shpronsuar 13.000 metra katror trull të privatit. Dhe janë këthyrë në trull publik. Dhe publik i kemi trashëguar pas luftës, i ka dorëzuar Italia, i ka marrë shteti shqiptar. Po një pjesë janë rikthyer pastaj apo jo? Se janë 13.000, janë 13.000 tani. Po kujt i rikthehen kur pronara shteti, kur është bërë shpronësim i ligjshëm. Po është bërë shpronësim i ligjshëm në vitin 1938. Kuptoj. Qeveria shqiptare ka bërë porosin, se nuk e din shumë njerëz, nuk e kanë filluar italianët. Në kuptimin e autoritetit juridik, ka qenë shteti shqiptar ende në vitin 38, kur kanë filluar punimet. Kur kanë mbaruar, pastaj Zoku kishte ikur dhe ishin italianët që administronin Shqipërinë. Dhe janë shpronsuar 13.000 metra katror në mënyrë të ligjshme, të rregullt, sa ashtu bëheshin atëherë. Me çmim tregu. Askush nuk ka të drejtë thotë sot që un kam truall dhe se s'ka truall. Sa është aktualisht hapësira mbas teatrit? Ajo që ze vetëm teatri është 6.000 metra katror. Që ze sot teatri. Me gjithë oborin mbrapa. Jo. Me gjithë pjesën mbrapa. Kujt i thua pjesa mbrapa? Pjesa mbas teatrit, ka hapësirë? Jo, pra është administrimi i bashkisë, unë po them çfarë ka Teatri Kombëtar ka 6.000 metra. Vetëm që ka pjesën e brendshme thua. Po, ndërtesa dhe obor, godinat, po. Ndërtesa dhe obor i teatrit është 6.000 metra katror. Pra, këtë po pyes. Pra, është një gënjeshtër kur si kryeministri, si kryetari i bashkisë thonë që janë 3.000 metra. Edhe do na bëjnë formulën magjike, do na e bëjnë 9.000 metra. Siç është, po edhe tani me dy katë është ndërtesa, s'është me një katë. Atëherë kanë 12 metra. Po, duhet matur. Dhe askush nuk po flet për gjithë këto mira metra katror trull, që përveç se kanë ndruar pronësi një pjesë e tyre në vite, do të ndrojë edhe gjithçka që kanë mbetur tani, metrat që kanë mbetur. Se nuk do të ndërtojë ai privati falas. Na thonë të bën 30 milionë euro, se ka llogaritur askush. Na thonë ndërtesa s'mban më. Unë mbas të ligjit i bëra kërkesë drejtorit të Teatrit Kombëtar. I thash më vën dispozicion të gjitha kopjet e studimeve, analizave, ekspertizave që janë bërë për teatrin në këto 4 vjet që jeti drejtor. Dhe më rezultoi kjo gjysmëfaqe. Gjysmëfaqe në 4 vjet e prodhuar nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, arkitekt Liri Shehaj, inxhinier Kristaq Puraveli dhe Mirela Meçollari, që edhe në këtë gjysmëfaqe nuk thuhet në asnjë fjalë që ndërtesa nuk mban, që konstruksioni është i rrezikshëm, që ka rrezik shembje zjarri fare. Thuhet vetëm që ka ndodhur një zhytje e një kolone për shkak të lëvizjes pa kontrolluarve të ujëra nëntoksore që duhet izoluar. Kaq. Okej, meqense kemi pak minuta, dhe unë të doja nga një mendim të përgjithshëm, çfarë duhet bërë, meqense zërat janë të ndryshëm? Profesor Kapexhiu shpreson se do ketë një dëgjes dhe mund të ndryshojë mendja? Unë mendoj që ne duhet jemi të paktën të parashikojmë një diçka, sepse duke u marrë me problematika të cilat nuk duhet të them nuk në atakojnë, sepse si qytetar kemi të drejtë që të marrim pjesë në çfarë do lloj diskutimi. Por nuk mund t'i zgjedhim, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Jo, më fal një gjë të vogël mandi. Ai danezi, ai arkitekti danez, e përdori 2-3 herë gjatë asaj çka foli. 2-3 herë tha në Kopenhagen tha, merret mendimi qytetarëve danez. Me referendum. Me referendum. Ka eksperienca të ndryshme. Një minutë, jo vetëm si detaj. Jo, ka dhe eksperienca diktatoriale që vendos diktatori. Atëre, padyshim që ka. Se qytetari danez në Kopenhagen pyetet dhe aktori, regjisori, artisti shqiptar nuk pyet fare? Po, sepse vetëm aktorët në Shqipëri janë danez, kurse populli dhe politika nuk janë të danez. Atëherë, mirë le të pyesin qytetarët e Tiranës. Jo, shiko. Me që aktorët që kanë danez. Nëse do jemi Unë jam skocez, mos më pyesi. Nëse do jemi Nëse do jemi pragmatist, unë mendoj që debati i rrëmbimit të tokës nga shteti prej shtetit, mua më duket që nuk prodhon gjë. Për mua, nëse është e vërtet gjithmonë, nëse është e vërtet që nga 3.000 apo nga 6.000 metra, po bëhet si thuat, nuk është e vërtet. Jo, nga 6.000 bëhen 9.000 në lartësi, në gjerësi, majtas, djathas, poshtë, lart, çfarë nësie ka. I shtohen 3.000 metra mundësi artistëve dhe spektatorëve për të shfrytëzuar.
nuk duhet paragjykuar kjo gjë. Pastaj, pronë e shtetit, e përdor shtetin ndaj një biznesi. Po janë këto 3.000 metra që do i shfrytëzojnë artistët, këtë më thuaj. Po nëse bëhet një godinë me 9.000 metra, O Bora, të lutem se ke qenë në prezantim, e pe nga afër projektin. Ne nuk ishim me metrën e dorë të gjithë aty që të Jo, po pe çfarë u prezantua. Prandaj po të pyes, ishte prezantim i parametrave të një teatri kombëtar, sepse godina ishte shumë e bukur, nuk kemi çfarë themi. Nuk ndajmë parametrat të prezantimit të një teatri kombëtar. Po pra për pjesë të teatrit çfarë pat? Jo. Aty ishte vetëm një prezantim i një studimi apo të themi prezantimi arkitekturor. Arkitektura jashme dhe të studiuara 4 hapësirat ku do të zhvilloheshin në bloqe pa elemente brenda, pa detaje brenda. Të lutem, ta kujtoj pak si detaj, më fal, të lutem, ta kujtoj pak si detaj thelbësor këtë, sepse është mirë ta bëjmë qartë për gjithë. Arkitektura është shumë e bukur, godina është shumë e bukur. Por të bësh teatr nuk e bën çdo kush. Arkitekt sado i zoti që të jetë ai, sepse ka specifika të tjera. Këtë po të pyes pra pati prezantim. Problemi është a do bëhemi ne pjesë e një procesi ku pyesim ata njerëz përse duhet të jenë 2 black boxe me të njëjtin format, me të njëjtin numër spektatorësh, përse? Këtu janë çështje teknike që ne le të themi një drejtues institucioni apo le të themi një komunitet artistësh mund t'ia sugjerojë atij si arkitekt që nuk ka nevojë. Nëse ka nevojë për një format tjetër apo për një formë tjetër, sepse nuk u prezantua asnjë lloj elementi çka i përket teknikës. Në momentin që bëhet faktikisht kryer një gjë, nuk kjo është me fol parim pasaj gjë. Në parim që është. Unë them që brenda asaj hapësire ne mund të kemi akses. Nuk e kemi pa këtë frymën e komunikimit ditë. Nuk e kemi pa këtë frymën e komunikimit. Po këte po themi pra, se kjo është, të ulemi për unë e shikoj të vështirë. Ore, do ulemi, do flasim, kur do vi do ulet ai teatri të flasim. Jo kur të vjej teatri dhe të thot, një gjokë shu si them unë, edhe ai do dha marrë se ti s'kan vesh. Se po tjetë për të morë vesh, morin shumë, më vesh se e. Edhe pse janë quajtur tradhtar, pse janë akuzuar. Po jam ajo se ka patur shkripe të tilla absurde domethënë. Nuk ka lidhje kjo me absurd. Edhe me njëri që nuk e dua, që nuk e. Të lutem, Bora, të mos kalojmë në këto personale. Kështu është problemi kryesor është ke fryma diktatoriale me cilën duhet ta bëjnë këtë gjë. Dhe le ta bëjnë, po do t'i mallkoj historia dhe Tirana dhe gjithë Shqipëria do t'i mallkoj. Një fjali fundit. Me atë karafilin. Mo çfarë mund të bëni komuniteti artistëve, çfarë mund të bëjmë meqense nuk është dakord? Neve nuk na duhet të burrë teatrin e kemi. Nuk na duhet të burrë se kemi mbetur pa teatr dhe jemi në urgjencë. Atëre, pse mos fillojmë nga fillimi? Nuk është edhe një kthesë prapa është mençuri. Po nga kush pra, nga cila palë? Nga cila palë, profesor? Unë them që këmbgulja është e kokfortit, e arrogantit. Kthesa, marrja dhe njerë është e të mençurit. Prandaj, unë po them në këtë gjë, në qoftë se u paraqit ai konstrukt është që u paraqit, duke sikur t'japësh një tenxhere edhe nuk di se çka brenda. Problemi është ky. Le të fillojë të shpallet një konkurs i studiove këtu, ndoshta edhe jashtë, me të tjerë, të shpallet një konkurs duke rikonstruktuar dhe duke ndërtuar teatrin e ri. Një fjalë të fundit, se s'kemi më minutazh. Absolutisht dakord, shpresoj që t'i dalë fjala profesor Kapexhiut. Nuk ma thatë si do bëni. Çfarë do bëj komuniteti i artistëve për të bërë këtë që thot profesor Kapexhiu? Komuniteti i artistëve do vazhdoj të bëjë oponencën e vet, do vazhdoj të kërkoj debat publik për këtë çështje, nuk doja le në dorë as vetëm kryeministrit, as vetëm kryetarit të bashkisë. Dhe debati është i pashmangshëm. Debati sapo ka filluar. Nuk mund të bëhet, nuk mund të bëhet që edhe kryeministri. Parimisht bëhen gjitha, profesor. De facto çfarë po bëhet? Të gjithë së bashku me një grup socialistësh, hajde si ta bëjmë këtë punë. Po ja, na e marri përsipër zoti Bora të na e rregullon një takim, me që është për dialog dhe me që thotë që s'ka pasur komunikim. Jo, s'kemi pasur kurrë. Asnjëherë s'kemi pasur ftesë. Jo. Fare, as për ligjin jo. Unë përfaqësoj vetëm ligjin, as për ta. Përfaqësoj asnjë lloj institucioni. Ndryshe nga shumë të tjerë. Ftesa të është boty. Po ajo unë kam po të është bo ftesa ty të është bo individualisht ftesa. Unë kam trokitur në përdyer sepse dhe ne kemi takim mamandi. Edhe kërkum takim, edhe nuk na erdhi njëri në takim. Unë jam nga ata që pastaj na ftuan, po më hy pa trokitur, po
ty po të hynë pa trokitur të shtit. Nuk po hynë ti pa trokitur. Kjo është një loj fjallësh për Jo, loj fjallësh, po e di unë, kuptoj lojën e fjallësh. Loja e fjallëve është se ata që po hynë pa trokitur, po hynë prap pa trokitur. Qeveria ka lajmëruar që do bëjt ligj, profesor, do bëhet ligj me koncesionin. Unë nuk jam dakord që arrogancë del me arrogancë. Jo, plumi s'del me plum, se po të hyni i parit ngeli dyti. Mirë, okej. Pastaj merr, ja fut, iki dyti ngeli treti, edhe të ngel gjithë jetën plumi. Hajti zgjidhim problemet edhe ndosha të bimë Por në ne dashamirësi kemi dash, por nuk na është ofrua si lloj dashamirësie. Kemi kërku takim që takohemi që të flasim, që të bisedojmë, edhe na kanë injoru. Edhe në takim që u bën kryeministri, u injoru prap komuniteti teatror. Si jo. Si jo, më. Më falë, unë nuk e di se si e perceptoni injorimin. Qa do me thonë injorim? E prisni të rejtjen veta në salë, minister e priti të rejtjen veta në zyrë. Qa do me thonë injorim? Qa është injorim? Injorim a fot në shpulle? Po, kur të vinë puna ke shpulla, dy duar për i kodë, jo? Duhet ta mbyllim. Jo, problemi është tu. Kaloj gjithë minutazhin. 200 veta, 300 veta aty, edhe i lasi pras të gjithë. Jo, ka një protokoll. Profesor, të paraqitet projekti i ri. Profesor, projekt pra i ta sjell ta servir, ta thot urdhro kjo projekti. Ta mbyllim. Të lutem. Profesor, në rast se apeli juaj do të dëgjuar nga kryeministri dhe do ju thrasi në takim, do ju mbledh sërish. Që të paraqitet ajo. Faleminderit, se filloj sigla. Faleminderit. Profesor Kapexhiu, faleminderit. Armando Bora, faleminderit. Kastriot Çipi, faleminderit. Alfred Trebicka, faleminderit që ishin në studio. Do t'ju thras sërish në rast se do të ketë lëvizje dhe vërtet do ketë bashkëbisedim, sikurse të paktën shpreson profesor Kapexhiu. Faleminderit. Kjo ishte byroja për sot, në 23 është në ritransmetim. Mirupafshim.